shkruan Luciano Boçi. Pak me vones, por ja që edhe Meloni, arriti ta kap në nërreshta linçimin e supozuar të Gjulistanit të Ongaraj 3, vonesa e saj duket pak e çuditshme në ndritën e reaktivitetit të saj tipik. Ndoshta prej emisioni numër 2 i Rajt, ose përgjërimi qafshtrënguesi ka hershëm i Gjulistanit. Dhe nuk e di pse më erdhi në mendje sa Adiu i famshëm pers me veprat e tij Gjulistani e Bostani nga persishtja, trëndafilishtja dhe pemishtja, të përkthyera aqmjeshtërisht nga Buharaja, i cili kombinonte aqmirë mirësinë me ironinë, teksa shkruante vargjet e tij: "Mos më shaj në humbamendjen, se zgjen hën pa lëngat, as dhe trëndafil pa gjemba, as dhe ditë pa një natë." Po nejse, ku interesash kjo e jona dhe jo thumbashe nga çmimesh nga larg? Është koç njerëzore, madje nga ato me ngritje kampesh, po thuaj për qëndrimi, për njerëz që arratisen nga vendet e tyre, qetur pa kliri në perëndimin e paegër, por të cilën i rrethojnë gjembat e trëndafilit shqiptar dhe gjethet kazavjerse të Bostanit ose pjeprit italian. Por edhe kohë e çuditshme me deklarata e qëndrime të çuditshme, usulmet e justifikimet nuk merren vesh nga vin e përse vin. Është edhe kohë e çmendur e mbushur me lajthitje interesash maramencës sa të duash. Dhe lajthitjet janë si amoke e dinamizojnë në sistem zinxhir. Gjulistani kryeministër në shkarje si për telefonon drejtorin e RAI, duke ngatruar reporterin italian me atë shqiptar. Pas kësaj, ja kërset me një gjuhë të përdal gazetarëve italian dhe politikës, duke u ankuar se i kanë sulmuar me patë drejt Agacin e tij dhe Melonin e tyre, dhe kjo e ka revoltuar. Gati pas një jave në efektin e infektimit, Meloni gjuan me Bostan, edhe ajo RAI-n. Tani jo me argumentat e Ramës, por sepse si pasaj, ata kanë dashur të nxinë e linçojnë figurën e përndritshme të Ramës. Hajde merre vesh tani se cilin apo cilën kishin në shënjestër gazetarët italian, trandafilishten apo pemishten, Ramën apo Melonin, apo donin e kryeministrisë. E të dy do thonë që emisionin nuk e kanë parë, por kanë lexuar përmbledhjen e servirur nga stafet. Të gjithë këtë zallamahi qartëse e sulmuese, askush nga këta nuk merret vesh. Ndërsa në kundërshtim me këtë lajthitje politike me ngjyra orientale kreta riviste me pak pudrë emocionesh periferie, e vërteta e emisionit është aty, e pandryshuar dhe akuzuese. Shqipëria është një narkodiktaturë e pastër ku simbioza krim politik është e plot dhe ndryshe nga Italia e dikurshme, ku mafia ndikon të vendimet ekonomike e politike. Sot në Shqipëri është vetë mafia në pushtet dhe që ndikon vendimet politike dhe sundimin politik të një kaste me kostum politik. Shqipëria është një vend ku me koburen e sistemit të drejtësisë kërkohet të pushkatohet opozita dhe të jepet fund tranzicionit demokratik të gjatë shqiptar, që në fund fare të kemi një territor ku rrin mirë bashk egzotizmi i pasojave të një populli emigrantësh me ekstremizmin çnjerëzor ndaj emigrantëve të një shteti tjetër. Deri në daljen e puntatës së dytë të oktapodit të ri dokumentar Gjulistani dhe Bostani, mund të gjejë në vargjet e trëndafilishtes e pemishtes së Saadiut pakaron ngushëlluese.